Kryeministri i Kosovës, Hashim Thaçi, u bëri thirrje sorrës serbëve të Kosovës që të regjistrojnë subjektet politike që do të marrin pjesë në zgjedhjet komunale të 3 nëntorit brenda afatit ligjor. 4 shtatori është afati ligjor, ndërsa edhe më tej është e paqartë mënyra e pjesëmarrjes së serbëve të Kosovës në këto votime. Paqartësitë dhe disa nga mospajtimet rreth këtij procesi pritet sqarohen në takimin e radhës ndërmjet kryeministrave të Kosovës dhe Serbisë të martën në Bruksel. Nga Prishtina njofton korrespondentin Besim Abazi. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi u bëri thirrje sot pjesëtarëve të komunitetit serb të shfrytëzojnë afatet ligjore për regjistrimin e subjekteve politike që do të marrin pjesë në zgjedhjet komunale të 3 nëntorit. 4 shtatori është afati ligjor për këtë regjistrim, ndërsa ende nuk është e qartë se si do të veprojnë subjektet e këtij komuniteti. Serbët në veriun e Kosovës edhe më tej nuk kanë një qëndrim të prerë rreth pjesëmarrjes në zgjedhje, me gjithë thirrjet e Beogradit për pjesëmarrjen e to. Në pjesën tjetër të Kosovës, përfaqësuesit e serbëve thanë se do të marrin pjesë në zgjedhje, por ende nuk e dinë nëse kjo do të ndodhë me një listë përbashkët apo do të dalin në zgjedhje me subjekte të veçanta politike. Një nga përfaqësuesit e tyre tha se këshillimet rreth kësaj çështje po vazhdojnë dhe ata shpresojnë në zgjatje afati për regjistrimin e tyre. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha sot se tërë procesi zgjedhor duhet të zbatohet në kuadër të ligjeve në fuqi. Këto janë zgjedhje jashtëzakonisht të rëndësishme për zgjedhjet lokale të 3 nëntorit, sepse organizohen për të parë në gjithë territorin e Republikës së Kosovës, ku do të marrin pjesë të gjithë qytetarët pa dallim etnik. Për të parë do të marrin pjesë edhe serbët në veri dhe sot i ftoj për përgatitje sa më të mira edhe ata, qoftë me formimin e partive politike, lëvizjeve politike, kandidatëve të pavarur, që të respektojnë afatin e rregullt për regjistrimin e tyre në Komisionin Qendror Zgjedhor të Republikës së Kosovës, ndërsa inkurajoj Komisionin Qendror Zgjedhor që të respektojë në plotësi marrëveshjen e 19 prillit, pra marrëveshje që siguron dhe garanton organizimin e zgjedhjeve në tërë territorin e Kosovës sipas ligjeve të Kosovës. Ai ju përgjigj kësaj edhe kërkesave të përsëritura të Beogradit për zgjedhje të panshme ndaj statusit politik të Kosovës. Kryeministri i Serbisë Ivica Dačić tha sot se nuk mund të ketë zgjedhje nëse në flet votime do të jetë mbishkrimi Republika e Kosovës. Znači, ili će biti statusno neutralni ili mi u tome ne učestvujemo. Pra ose do t'jenë të panshme ndaj statusit ose ne nuk marrim pjesë në to dhe kjo është garancia për serbët se ata mund t'i besojnë shtetit të tyre. Neve nuk në intereson se si shtojnë shqiptare të të zgjede, por do të ngulim këm në panshmërinë e tyre, tha kryeministri serb, i cili theksoi se këtë qëndrim do t'ua transmitoj edhe përfaqësuesve të vendeve kryesore perëndimore. Ai tha se Beogradi është duke ndërmarrë veprime të shumanshme për mbajtjen e këtyre zgjedhjeve, pas të cilave do të krijohet bashkësia komunave serbe që nga autoritetet serbe shihet si krimi i entitetit të serb të njohur ndërkombëtarisht në Kosovë. Çështjet e hapura rreth zgjedhjeve pritet diskutohen të martën në takimin e radhës ndërmjet kryeministrave të Kosovës dhe Serbisë Hashim Thaçi dhe Ivica Dačić, të cilët do debatojnë rrjedhën e zbatimit të marrëveshjes që kanë arritur së bashku me 19 prill për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve. Të dy kryeministrat tanë se presin që të martën të arrijnë pajtime edhe për çështjet e telekomunikacionit dhe energjisë dhe do të shtohen përpjekjet për zbatimin e marrëveshjeve të deritashme. Kryeministri i Kosovës tha sot se zbatimi i marrëveshjeve është një sfidë, por edhe jetik për mbarvajtjen e proceseve të mbetutjeshme. Zbatimi i marrëveshjeve që synojnë normalizimin në marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është kusht për përparimin e tyre në proceset integruese evropiane. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.